Një fenomen tjetër që dëshiroj ta them vetëm si temë, që mbas ndonjëherë do ta ulumtoj më shumë Cako, është e vërtet që edhe Bexhet Pacolli, në atë kohë si biznismen shumë i njohur në Perëndim, kishte ardhur disa herë në Shqipëri, dhe natën që u vra Mehmet Shehu, Bexhet Pacolli ka qëndruar për vizitë në Tiranë. Kjo mund të vërtetohet në arkivin e Ministrisë së Punëve të Jashtme. Kanë lidhje këto dy ngjarje? Kanë lidhje sepse në atë kohë u bën një atentat kundër tre intelektualve në Gjermani, do më thonë nda Jusuf Gervallës, babajt të Donika Gervallës, që është ministre punëve të jashtme të Kosovës, e vrajtën vlajnë e ti, Bardhosh Gervallën, dhe një gazetar shumë të njohur të radio televizionit Kosovës me emrin Kadri Zeka, që jeton të në Gjenevë, por kishin një takim sekret, dhe këshin marrë udhëzime të reja nga Angel Koloneci. Që që... Ta u ekzekutuar nga u dëbëja? Nga Arkani, personalisht dhe më thonë ekzekutimi ka arë nga Arkani, me urdhër të Stane Dolancit, ish Minister i Punëve të Brendshme të Federatës Jugoslave. Në atë ku. Kështu që Ramiz Alia... Po, Bexhet Pacolli vinte si biznesmen, apo takonte edhe qarqet më të larta në atë kohë? Unë kam dyshimet e mia se ky vinte si biznesmen, por më shumë për të marrë kontakte dhe për të sjellë mesazhet të cilat i kishte marrë jashtë nga Perëndimi.